Demokratike. Përshëndetje. Sa herë që merret vendim për të bërë apo jo një investim publik, kriteri thelbësor që qeveria duhet të marrë në konsiderat është sa është numri i shqiptarëve që përfitojnë nga ky investim. Cilat rajonet Shqipërisë përfitojnë ekonomikisht, cilat tregje lidhen më mirë dhe shërbime ofrohen më lirë. Këto ishin pyetjet kur qeveria e Partisë Demokratike vendosi të ndërtonte rrugën e kombit dhe tunelin e Kalimashit. Lidhja e tregjeve të Shqipërisë me Kosovën ishte dhe është objektivi më i rëndësishëm ekonomik, politik dhe geostrategjik për çështjen tonë kombëtare. Kjo ishte gjithashtu përgjigja kur qeveria e Partisë Demokratike vendosi të ndërtonte tunelin e Qafkrabës apo tunelin Kardhiq-Delvin. Këto tunele lidhin popullata të mëdha, ndihmojnë ekonominë dhe turizmin, shkurtojnë ndjeshëm rrugët dhe e bëjnë Shqipërinë të kapshme dhe të mundshme për të gjithë. Në këtë kontekst, 180 milion euro të hedhura për tunelin Llogaras janë një investim pa asnjë logjik ekonomike. Shkurton kohën në mënyrë papërfillshme, vetëm 20 minuta. I shërben shumë pak individëve, praktikisht pakicës së pakicës. Partia Demokratike në qeverisjen e saj ka kushtuar rëndësi primare infrastrukturës rrugore. Për këtë arsye ne nuk kemi dhe nuk mund të jemi kurrë kundër investimeve të tilla, përsa ko ato kanë bazë ekonomike dhe i shërbejnë shumicës së popullatës, pra jo tekave të pakicës. Me 180 milion euro të shpenzuara mund të bëjë disa herë rruga e re Berat Skrapar përmet Ura e Kardhiqit, për të ndihmuar realisht ekonominë, turizmin dhe jetën e banorëve të tre qyteteve me tradita qytetare dhe historike të Shqipërisë. Rruga e sotme është e pakalueshme dhe kjo majorancë, edhe pse e ka premtuar disa herë këtë investim, nuk ka bërë asgjë. Me 180 milion euro mund të ribëhet disa herë rruga Berat Këlqësyr përmet, e ndërtuar në kohën e pushtimit italian, por sot e shkatruar totalisht, gjë që ka sjellë dhe braktisjen masive të këtyre zonave rurale. Me 180 milion euro mund të mbarojë më në fund rruga e Arbrit, e cila mund konsiderohet rruga e kombit nr. 2, dhe që ka 12 vite që zvarritet. Me 180 milion euro mund të përfundonte dhe rruga Qukës Qafploç, pjesë e rëndësishme e korridorit nr. 8, e cila ka gjithashtu 10 vjet që zvarritet. Këto para duhet shkoni minimalisht në këto prioritete, për para se të investoheshin për të shërbyer pakicës pakicës. Dhe të mos harojmë, nuk janë parat e Edi Ramës, por parat tona cilat duhet të shkojnë aty ku ka më shumë nevojë dhe ku përfitueshmëria publike është më e madhe. Këtë të vërtet nuk e mbulon dot njeri, as edhe këngët që i thuren dhe këndohet Udhëheqësit Global, as lotët e krokodilit të superministres. Kundër këtij abuzimi dhe shumë të tjerave si ky, në datë 11 qershor të bashkohemi në Tiranë të protestojmë për padrejtësitë e panumërta, për vjedhjet e qeverisë që nuk ngopet kurrë, për krimin dhe parat e pista që po shkatrojnë arsimin, rendin, shëndetësinë, ekonominë. Faleminderit.